Zot jetë halli i njerëzve të cilët ju kërkojnë njerëzve tjerë të holla, pasuri, pa pas nevoj. Ska nevoj, por asë nuk janë zorë, por vetëm kërkojnë që të ashtojnë pasurin e tyre, që të kenë sa ma shumë luksuze. Pra, thotë Allahu Kur'an, la jes elun e nase. Allahu duke i përshkruajtur sahabe, thotë, ata nuk kërkojnë prej njerëzve, ilhafa, edhe pse kanë nevoj. Sahabët, radiallahu, edhe pse kanë pas nevoj, s'kanë kërku prej njerëzve. Mirë po edhe kur kanë pas, ata nuk janë bo këprasa. Allahu Kur'an për sahabët, o ju thirun ala në fusim, o ju kene bim khasasa. Ata vetën e lën keq, tjerëmi ju ndihmojnë, edhe pse kanë nevoj për vetën e tyre. Pra, di ajete, subhanallah, Allahu i përshkruan sahabët. Vetën e lën keq, vetën tjerëve të ndihmojnë. Njerë njone të regohet se në kone të tabiinve, ka dalë me kërku me lip dhe ju ka thonë njerëzve, e në levine, ju e thyrun e alen fusim, e levka e nëbim khasas, e ka thonë ajetin, ku e në ata të cilët e lonë vetën keq, dhe ju ndihmojnë të tjerëve, edhe se ka nevoj për vetë vetën. Ku e në ata që të ndihmojnë të më thonë mu, lip kërkon për njerëzve, e ka shtri dorë, dhe kalon njoni dhe i thotë, dhehebu ma e levine, lajës e lënë nëse il hafa. Ato kanë shku ma ata të cilët, edhe nëse kanë nevojë nuk kërkojnë. Ata kanë vdekë, dhe me thonë. Kanë shku ma ata të cilët, edhe nëse kanë nevojë nuk kërkojnë, e kanë treguë ajetin tjetër. Pra asë në sina sigur ata, ama asë ti nuk kje sigur ata sahabët të cilët, edhe se kanë pasë nevojë nuk kanë kërku. Allahu Azza wa Jalla në Kur'an, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ. E kur të pyesin robërit e mi për mu, të regoju o Muhammed se unë jam afër tyre. Pra lutë në Allahun Azza wa Jall, nuk ka nevoj me kërku prej njerëzive. Inni qarib, unë jam afër. U gjibu da'wat ad-da'i idha da'an. Thot, i përgjigjem lutjes së lutësit kur ai më lutet. Falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Letë me lutën mu. Dhe letë të besojnë të kun. Nëse dëshirojnë që të udhëzohen. Pra Allah Azza wa Jalla na tregon në këtë ajet se ne duhet të lutim Allahun Azza wa Jalla. Dhe jo me lutë tjetër kalam të posa Allahut Azza wa Jalla. Por nëse ka nevojë dhe njëherë, besimtari mund të kërkojë avton, do një herë ka nevojë me të vërtetë, do është në zor. Mirë, po pa nevojë dënim të madh ka tek Allahu Azza wa Jalla. Çfarë dënimi kanë pasur në ditë gjykimit? Kanë dalë përpara Allahut pa mish në fytyrë. Për arsye se fytyrën e vet, domethënë, si ka ardhmëre, e ka bëu fytyrën pa çavër, duke i ulip njerëzve të tjerë, edhe Allahu Azza wa Jalla do t'ia heq mishin në ditë gjykimit, kanë dalë domethënë skelet kockash dhe pa mish në fytyrë. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin që e transmeton Abdullah ibn Umeri radiallahu anhu, ma yazalu ar-rajul yas'alu an-nas hatta yati yawm al-qiyamati wa laysa fi wajhi muz'ata lahmin. Thot do të vazhdojnë njerëzit, njeriu që kërkon njerëzve derisa kur do del përpara Allahut dhe në fytyrën e tij nuk do të ketë asnjë copë mishi. Kur del përpara Allahut, në fytyrën e tij nuk do të ketë asnjë copë mishi, sepse fytyrën e vet e ka vënë pa çavër duke e kërkuar njerëzve, dhe Allahu Azza wa Jalla do ta nënshmon, do të del para Allahut pa mish në fytyrën e tij. Allahu na ruaj dhe i ruaj besimtarët.